Fatkeqësisht vetëm u rrit lista e gënjeshtrave. Dhe më thënë, aty ku mbarojnë ose ku nuk ka argumente, ato zavendësohen me të pavërteta, me gënjeshtra dhe me ofendime ku degenerut para pak minutash, zëti deputet, kjo është e papranueshme. Edhe njëherë po ta bëj pyetjen, Kosova ime dashur deputet, cili është luksi 5.560 euro me pagu një këshiltar në muaj, trego ma rezultatin e ti, taksat e mija, taksat e juve, taksat e qytetarëve të Kosovës. Cila është gënjeshtra, a ma e madhe është hajnia me fakte, a neve këto që pëthu për supozoni. Del arsitu o këto, del para kuvendit Kosovës, hajnë.